qytet sa i takon dorëheqjeve nga kandidimi, Shemsi Premçi në Kamës, është tërhequr nga gara? Ishte një lajm që unë mësova nga media. Ka pasur një reagim në rrjetet sociale. Si komision, ndihemi të keqardhur për këtë dorëheqje, edhe për faktin që deri më sot, nga Zoti Premçi nuk ka ardhur as edhe një shqetësim, nuk ka ardhur as edhe një problematik. Kemi pasur disa shqetësime apo problematika nga struktura. Në Korç nuk ka pasur, nuk ka pasur në Korç. Çdo problematik që ka ardhur pranë komisionit ton është trajtuar në kohë reale dhe ka marrë zgjidhje. Ndaj edhe po vazhdon votimi në mënyrë normale. Ka pasur disa problematikat vogla, sepse në këto përmasa, sigurisht procesi asnjëherë nuk mund thua që është perfekt. Dhe sidomos me këto përmasa, në këtë mënyrë, duke futur dhe gjithë simpatizantët, me mira, me dhjetra mira simpatizant, sigurisht që nuk është e lehtë, nuk mund të jetë perfekt, por është procesi më demokratik dhe për këtë t'jeni të sigurt. Për sa i përket Zotin Premçi, le t'i kthehemi pyetjes suaj, është që Zoti Premçi deri më sot, të paktën edhe kur e kemi takuar, ka qenë i kënaqur nga procesi, nuk ka ngritur asnjë shqetësim, kemi pasur disa problematika me listat, sepse nga Kamza dhe nga Paskuqani, duhet ju informojnë që ka qenë numri më i madh, ka qenë numri rekord i simpatizantëve të regjistruar. Mendoni që në Kamës sot nga 3 që ka pasur në zgjedhjet e kaluara qendra votimi, ka 12 qendra votimi. Dhe puna për t'i ndarë edhe simpatizantët dhe antarët dhe lista antarëve është një listë e madhe antarëve se janë përfshirë të gjithë antarët ndër vitet të Partisë Demokratike, duke u munduar që të mos ekskluzojmë as edhe një antar të antarësuan Partinë Demokratike që nga 90-ta dhe deri më sot. Ndaj është ndjehemi keqardhur, sigurisht gara ka emocionet e veta, por do kishim dashur që të, do me thonë, edhe pjesa emocionale të ishte përballuar nga të gjithë kandidatët dhe të kishim pritur deri në fund të garës, dhe pse jo, nëse do kishim pasur qoftë edhe një shqetësim, të kishin ardhur, ta kishin referuar. Sigurisht që regjistrimi i simpatizantëve është bërë sipas një procedure të përcaktuar shumë qartë në udhëzimet, në vendimet e kryesisë Partisë Demokratike dhe në udhëzimet e KOKO, të komisionit tonë, pra, për organizimin dhe kontrollin e operacioneve elektorale. Ka pasur një proces verifikimi nga DEGA. Të gjithë që janë verifikuar nga DEGA, ju sigurojmë që nuk janë socialist, janë demokratë, mbështetës të Partisë Demokratike, ndër vita. Kjo është ajo që unë mund t'ju them tani dhe një herë i bëj thirrje çdo antari dhe çdo simpatizanti të shfrytëzojë dhe këto orë që kanë mbetur për të shprehur vullnetin e tyre me votë për përfaqësuesin e tyre në zgjedhjet lokale të 2023. Faleminderit.